Kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti në tubimin në Ferizaj, tha se vetëvendosja është vetëm një mundësi që do ta çojë Kosovën drejt bashkimit evropian. Kurti siguroi qytetarët se nëse vetëvendosja del fituese, do të kenë të sigurta vendet e tyre të punës, pavarësisht se kë kanë votuar. Bashkimin evropian e përdorin si një farë vendi ku pasi që të integrohemi, do të kemi mundësi të dalim nga varfëria. Sërish e vërtet është e kundërta. Një Kosovë varfër nuk do të integrohet dot në bashkimin evropian. Njësoj edhe për standardet e tjera, demokracinë, arsimin, sigurinë. Nuk është e vërtetë se pasi të antarsohemi do të përmirësohen këto. E vërteta është se pa u përmirësuar këto nuk do të na antarsojnë. Dera drejt BE-s e ka numrin 35. Qeveria e vetëvendosjes do të vendos rregull dhe moral në institucione. Nuk do të heqim njerëz për arsye partijake, por do të ndëshkojmë ata që e vjedhin apo nuk e respektojnë qytetarin. Ne e njohim pluralizmin dhe nuk do të marrim asnjë mas ndaj atyre që kanë votuar për parti tjera. Pra mos u tremni. Me vetëvendosjen, vendin e punës e keni të sigurt pavarësisht se kë e keni votuar. Kandidatët për deputet thanë se vetëvendosja do ta bëjë Kosovën më ushtri, me zhvillim ekonomik si dhe do të ketë hapa përpara në arsim dhe shëndetësi. Ta e morën gjithë pasurinë e Kosovës dhe ja dhuruan vetit. Ne do t'ja kthejmë qytetarëve. Këta na lanë pa shëndetësi, ne do t'krijojmë sigurime shëndetësore. Këta i lanë prindrit pa shtesat fëmijëve, ne fillojmë me shtesat për secilin fëmijë nga 10 euro. Këta i refuzuan, i raketuan bizneset, ne krijojmë banka për zhvillim për bizneset. Këta e shpërbën dhe qarmatosin ushtrinë qytetarëve të Kosovës. Ne do ta bëjmë ushtrinë, do ta armatosin, sepse dojmë ta bëjmë sigurinë, paqen Kosovë dhe në rejon. Jemi të pathyshëm, jemi të pamposhtur, jemi fitus. Ku jemi parë në këto kohë të vështira, kemi marrë prej jush gjithnjë e me shumë guxim. Nuk ka më mirë se të jesh në krahun tuaj, në krahun e grave dhe të burrave që ja duan të mirën Kosovës. A do të vazhdoj me një ekonomi që nuk punëson, shëndetësi që nuk shëron, e drejtësi që nuk është e drejtë, apo do të zgjedhë një rrugë tjetër, rrugën e vetë, rrugën që vetë vendos, e pra rrugën që e transformon këtë republikë nga një mundësi për zhvatje për pushtetarët në një republikë për qytetarët. Pra me një mëlejë qërëshor, kemi vetëm një rrugë, vetëm një mundësi, e kemi vetë vendosjen, kemi numrin 35. Gjatë ditës, lëvizja vetëvendosje mbajti tubim zgjedhor edhe në Suharek.